Sale. Bac Sale. La, la. Bac Sale. Bre, pro mi orë, qëre. Do me na metë shpi. Ja, bre. Bac Sale. Po shkoj pe thirrë djalin e tina. Po të na po na destu anaj sena. Sali! Sale. O, Sali! Ja, bume me qitë kë mos njën. Që të koma na dik. O jo, beleje, se vesh të legi karoq tash qohet. A më ka ro mu të liga? Mu më bro të liga? Le të mësohen mëre, s'kam çka i bëj kërkujna, vëlla. Bac Sale. Bac Sale. Bac Sale. Qu Bac Sale. Bac Sale, Bac Sale. Kërset janë jo. Qu Bac Sale, a je mirë? O Bac Sale. Qu pra je mirë? O, Sali! Sali! O, Sali! Qu mëre? Allah, e bëm duke të kullok. O, Sali! Qa më ke dole aty bre si shejton? Ti dhe dektin me po quhet. Qa si edhe vetë mëre pashuj? Qu Allah i lek fjellë pak? Qu dole me ashtë atje? Hajde! Bac Sale, a je ma mirë? Hava jam, hava. Gjallë jam. A jam deka? Jo, bre, nuk u dek kërkush. A po don me hongër a me pi diçka kthjellesh. Dhe gjallë jam, s'kom dek. E qysh? Hajt se të kallzoj Rexha, pe do do bukë edhe kthjellesh. Unë e hongra do ka vjell pak, pas ma ka kojt hiq. Vëllai e kisha hongër edhe në mesali. Unë po dal e ti Bac Sale kadal kadal kthjellesh e mësohesh e hani bukë jo hani. Që, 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 që. Unë më mirë tash me krejt këto, a? Rexh, doj punë se s'kom vetë unë me bo izmet për krejt këto. Veç bëne dhe bukë që të salit e edhe unë e ho pak e Ta na këshirë që po bëjmë një tojmë. S'ka për ty, ti ke hongër, veç bacit Sale. Bac Sale, po që una po të boj diçka që ka met prej kafjallit. Shkërme edhe për mu që aty pak, që ka metajt. S'ka. S'ka? Allah, Allah. Të gratë e sëdit, sa ma mirë me pos jetën, qash ma demelica për jënë. Nuk ka metë të tjetër. Veç mu quhen na me bo punë të tyne. Eres bre, a bo me më kallzu qëtë punën e havës, se mo hiç s'po muj e kuptoj, s'po muj e marr vesh. O Sali, ku dolëm jashtë atje të kallzoj, se i më blloku që të pi promit, të truej ty, gjithë natën ke krot, leqin ke krot, përdh, fen, Zoti hajde boll me ty. Valla boll mirë që s'kum nie ka nxret a s'ka flet se më kupto po një nonë të shkrim ka knaqëm ka. Një ëndërr e knena ma lujshe t'ligin a Sali keshe më karot leg Po qysh be Sali mujshe A vetë se bet që e dite që ardhë hava qka Di po të që me bujt të Ha me të thë miziki halo. 10 euro, po 10 euro që aty 10 që aty. Kafe më re blej, se s'po... Se qëre, si zhëlla. Ja. Ka mirë bos, mi mosë. Po e XXL e ki morë, qëre? Po te ma i vogli, a që numër? Dren. Falir. A po duket be diqysh nonna ma nryshe diqysh, ma... Qysh bre je nonna ma nryshe? Po duket shumë nryshe, po duket diqka. Po më duket diqysh ma nryshe se... Nashti që si ka ra që s'di sa me neve, ku me di që ka përjetu. S'di, jo në atë aspekt, po... S'di, s'di, shumë, shumë ma nryshe, jo si nandi që që u konë me neve, u konë ma, Erë, ma e afër, erë, bre, ma... erë. Këta më trem. Nona jonë është shumë e fort. Krahasim me ato që ka kalu këtë ditë ajo shumë e fort. Ja, më në njerë qysh nijet ajo. Nuk është kallaj që ato që ka kalu. S'pret me herë mu kthy qysh u konë. Do të me i dhonë kohë pak, se nonë e kem. Shyqyr more Zot që u kthye. Po, po, për ata po, veç. Amo qa su manin, a din, po ma knojt zemrën, kështu që për babën, as që pjanin bile, a din, hiq, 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 krejt rrafsh. Edhe ma në fund, e ardh dita me konë e lirë, me jetu jetën e vetë qysh don. Mos mi u përzi ai. Erë, ti se kur shkojnë, e bre se kur shkojnë atë shtëpia folëm. E të qyrëm që e kënë do zbritje dhe maisë, hajde që ka, zgëdhe ma në një, hajde. Lej qëto qëto, hajde, se e vejnë të punëtorët, pa hajde. Po ti merr bre naj kush që sa njeri mëre, po ti merr naj kush ka pe marrë. Po ti merr se Ne jam bërë në së tonë. Ka shumë e mirë. Kush e tranon baba. Besaj ke po se vet po për fort. Po shkojnë e pi marrë babës që në e këmisha në i diçka. Hej, mos u largo fort se po na del në i ka striti e po më kënda pën. Qet, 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 qet. Kështë po thëmë. Kështë po thëmë diçka. O irë, o ti thuj shyqyr që më largu pej tyne, vallah, s'kisha ditë bre ma mirë mu largu pej kësaj pune. Shti vallaj. Shkoj po këqyrë më sen që tje. Hej, po këqyrë be ti marrë naj sen bonës, se s'na bo buk të ne, e na lem babën keq. Ku po shkon ato se e gruja Donald Trumpit me vesh. Hej, hajde se po shkojmë që tje po ja marr babës në këmish. Prit. A që se ko marak. Boft mirë, hovë. Faleminderit. Jav ktheva bukën, po buk s'met ma. Një me a din hovë me gatu ti. Qysh më po vetë a din? Normal që di, pse qysh kena jetu na? Nejse, nejse, veç thash, do të me këshyrë, mi do do punë se krejt vetën e s'moj kështu. Për çka? Një me a ki me nejt ti këto, a? Ty be nuk e di. Ku dojnë fëmija me, unë e me ta. Ani, ani, se veç t'veta, se njeri do të më di do sane, ku po shkele, qa po bane, se ty be që kjo punë qështo, ai me dat, haj. Po, për çka po don me di ti ma sakt? Po, a do me nejt në Prishtina, këtu në Katona, se një me Rexha e den, unë për katon nuk i ku marrë dhe tina, ne i na marrë vesh për Prishtinë, po s'di qa u bo, boll mirë ka, po ta rashkatën diçka punt, e u kthym këto. Amo jo, unë për to s'jam ardhë. Në Prishtinë? Ajo banesë është e Drenit. Ti e Rexha aty s'keni çka. Banesa është e djalit tem. Edhe këto nashta e din edhe ti, s'ka nevojë me ta thonë hiq. Se Rexha ka dash një jetë të re, e le t'i gra Rexha vetë. Ani ani veç t'veta ti shko ku dush, kryesorja me nejt me burrin tem. N'desh shkoni në Prishtinë, n'desh rrini këto, unë kryesorja me nejt me Rexhën. Burrin? Burrin që ma kiti. Ty be haf. Rexha bolli familjes është. Mue për veti m'ngan gjithçka ça t'i tham. Me mund tek natën çohet shitore shkon për mu. Nuk është që s'ma kanë kesh Rexhën që s'më kanë thonë jo është i trent, jo kështu, jo ashtu. Rexhën po qëta fëmija vetë që e bojnë nervoz, se tjetër behone sen nuk ka. Nuk e kam nijet me fol për një burrë që e njoh. As po më intereson bile. Ti rri me to knaqu, bënu e lumtur, se mu kurgjë nuk më hin n'punë. Pse do më do me Rexhën, a? E ndame jo moj, pse qa menove ti? Shyqyr më ka shliru Zoti prej tina. Zoti din me punu ma mirë. Pse që të ka bu moj? Që të ka bu? Rexha, E Rexha nuk din me vlerësu. As nuk din që të ka grua, as qa të ka, as. Këta dush me ditë edhe ti. Veç mos kofsh mirë me men. Ty be kom ni gjithçka, po ty be me mu është shumë i mirë. A do me nejti këtu a jo? Ka dal moj, ka dal, se s'po ta marr burrin. Shyqyr më ka shliru zoti prej ti. Ti a rri me ta e bojsh me shnet. E, qysh t'ja bëjsh hyzmetin janë do sene. Nuk jom ardhë me ta nxonë venin ty, mos u tut. Nuk jom ardhë për atë punë. I sheh senet me kohë. Nashta edhe nuk i sheh. Për veti i ki. I sheh edhe te. Krejt varet qysh i shohmi senet na. Rexho! O Rexh! Qa bove, qa këziti? Jo, sen s'u bo, veç thashë të veti, a ju dul buka boll, a m'ju pru bukë hala. Ja be ja ka bukë boll. Po thash ka këziti, a çka boa. Po hize, mos pa anë sa një i kajtë vallahi. Ha jo po, sha gjithmonë qështu. Ah. Qysh moj pe vet a po don bukë, kur e din që s'ka mo? Ti e din që Rexhën buka ta man, ky s'di m'u ngi. Ky për buka të myt. Veç e thirra me të kallzu që për mu del, edhe del bile edhe me bukë në gojë, edhe Rexha nuk është, e dita që nuk lyp mo me hongër. Se ngijet me pak e di unë Rexhën e njof une. Ty be s'di çka me të thonë. Veç bone njeri, mirë shumë. Nime, a do me dalë në kojshi? Cilit kojshi? Qëta? Sen s'po më vynë. Ty be mirë e ki, si kanë si s'kanë. Ty be s'kanë marrë vesh hala, se qëtu n'derë kanë me të nejtë. Ja, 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 për ashtu shkuna në Prishtinë. Ja. Ku, Prishtinë, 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 aj. Fort marak ishin atë për Prishtinë, bre. Lenin, mëre, lem ratë me burrë temin. Herë anej, herë knej. Thu ti me ta pi ka të dyjat. O, Dren, a nalëm të lujnë atë pak. Hajde, hajde. O jera, i gorë, bëna libre, çfarë loja shikës? E, të mëre ka për moj shtu kese. Hajde, se gjellë, gjellë kum pas qef. Nërse që kur s'kum pas lujnë. Valla bre, fëmijëra. Hajde, hajde. Po re mos shka se për na gjërën ai kush po bom hurë. Hajde bre. O zot i madh qi ka mollën loja. Se di për pse nuk e morëm edhe nanën. Me zërë që ashtu me murë, morë, shtë, kishim nejtë tënë ditën, të në në fund ishim çu ishim shku në banesë, zgjidhën atë çaj mi lidh aty pra shpi për rrim aty. Po nonës bre nashta i ka mungu shpia. Krejt jetën që aty e ka kalu. Na do të më kuptu edhe ato. Në Prishtinë vina sa herë dojna. Amo na nuk e dina çka ndjen nona jonë. A thua janë i mëre që u martu baba? Di qysh po më duket mërzitshëm, s'po fol qaq. S'e di. Ku me di qysh nihet tash ajo? Po nashta edhe janë një mbrejër. Tash, ti e din që sta vjetë është u martu me babën tonë. Ai njeri është. Ai qa boni averi, krye mu i shkre e pruni tjetrën. E pruni Valbonën atë. Ai normal, normal që i dhem. Ai nuk i dhem që e dëm babën. Se ajo me këshyrë shtu edhe në nëjë veç ka pështu pej tinaj. Ti e di bre që i ka bo. Sa fjallë, veç sa fjallën e keqe bre ja ka thonë sy neve, boll është. Pa i kur ditën e vetë s'ka mi po. E le hi e ka tira që e din edhe ti vetë. Po s'di qa e lam aty, se more me zor. Tash edhe është në shpi veç me Valbonën. E nguca ja, ku me di qa e thet. Ah, thellë që është ajo. A po qonë po shkojmë. Mos t'i harrojmë qëto kese në metën që atje. Boll shumë pore kena argjit sot, valla. Ty me asë një cent unë s'më ka met. Mu më ka jetë nana. Dhe i këshja pas striti këgja pore. Qysh? Astriti i kish jep nënës pare, më kallzoi nëna. Plus plus ja kish jep edhe kartelën e bankës, me pare. Ani, kështu tash më herja harxhitja ti krejt. I thash nënës, thash ani ama thash edhe kartelën e bankës, thaj se kish shumë pare në ta. Jo tha me to e di unë ça bëj. S'me dha. E ti bën ti përmet që ki harxhit krejt. A shkojmë? Shkojmë, shkojmë. Hajde, Sali, hajde, po. Nalu bre Rexhë, nalu, qa po jes këtu? Thu ti që po të njek dikush. Kush po më njek bre? Kush guxon mu më njek? Allah, Allah, je bo, si me pos, 100 vjet je bo. Po ti këto komi përdor badihava lahile, po e si qa trafel, me konë dhe përdor trunin, qysh i përdor komë, ndryshishe. Po Sali, Mos ja nis më filozofu se s'kam nerva me ngue. A pa di që po thom? Qysh mos e pas nerva bre burrë. Gruaja t'vje pej vorri. Katuni del e të këqyrin. E ti del ec në rrugë si pa krye. Sali vorri mos e përmen, le atje ku është. Po hajde, shuj. Rexhë, unë po të thom si shok. Kjo punë nuk ka mu mshel bash kallaj qysh kujto ti. Se më resh, për çka i të thonë ta? Për çka? Për havet de, katuni s'ka me të vetë mo, o gjallë o dek, vetë qysh o çue. Edhe, çka, vetë, a i përgjigjet kush, ja. Ma mirë ju me shku në Prishtinë, sa s'ju ka rrethu katuni. E tana ja nisin me ardhë me të thonë për hajr. Për çka more për hajr? Për haven more burrë. Aj, zet, pa ju nuk orë në s'pari, o Sali. Po, s'i jap llogari as ty, as aty nas. Le ta këshyrin ata bërllokën e veç që i kam lu në shpi. Pas pore s'i jap, me hiq. Ani, ani, unë e veç kallzova. Sali, që ka kam zemën jetë ma qitë qito. Po hajde. E, qysh e ki venën? A ka me nejtë hava këtu, a ka me ecë? Pa ku di më ra Sali poshtë zëtin që, që e të dhona. E nëse rrin? Qysh do me do gratë? Cilat gra, Sali? Po gratë tua, Rexhë, gratë tua, se jo të mijat. Nga Sali që po thom? Lem rahat Allahile. Pa po vje po shkojmë pazar se na hupi dita. Nashta e gjona një plistri se që qysh e marue. Ku, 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 ku. More konë mirë me gjetë një shallë me pështjellë kryet se hallku keshin me mua bre keshin udhës ka ka zë. Mos e bë marak se as unë s'mujta me vrejt. Po s'të vrejt më kërkush pajt. Hajde shkuj. Ku, ku për mua, ku, ku për mua si mre hise ti. Në me hajde ecë me shkujmë. O, rend, rend ti me mua se unë ti të kam shok bëdon, o Sali. Hajde, hajde. Ja Allah, Sali, që të më ka ardhë. Më ka bo jeta eme, sikur të se jolla turka, qysh m'ju thujnë? Ja, si turka hes, po si kur mahalla Rexhoviqe. Ja, ja, ja. Që, që, që. Që një me pjesë gjysë e njërë me gjysë kruqe. Ku dhe jebe, ko, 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 një thirë. Daj! O Sali, ku të kepra këtë? Ti zare ke qitë vallon. Që? Hajde. Ka janë papuqët e berë, të ftofta. A va, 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 pas një musha. A va, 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 dhe te e pas ke musha. Ku nana? S'di, pse ruj, nëpër shpi. Ka ka me shku? O, s'di pse. Blej, pe shtu që tje. Dren, paketa qa blejta. Që bre qështu? Ndolëm pak edhe na. Ti, qa bune? Ty be kur qa qëto do kumpira, a më blejtët mu nej sen? Se qëto pi me je po hani, po peni. Që, E meritoj. Pe me, po hani, po peni. Pse bre Valbon, pse bre Valbon ki qef me thonë do sene qështut? Pe me, po hani, po peni, po na një shpijem. Qa ko lidhje? Po veç jo, po deli po të raheni, po shte naltën e këto po jas tu fshije, tu bo buke, tu lae, edhe unë e di si jo. Po ka dalë bre se dhe ty të këna ble, veç u gut e folje. Të gjithë po u gut, që veç po folshe. Këqyr një here, ka dale, ta nej fol. Se dhe ty të këna ble diçka, nuk dojnë, na se ti e shpisë toni. Ja, kanë gati sa bre mu bo. Vëlloj, sa ju mund tu pos me konë regja. Po, Bëna sa buk ma shpejt, hajt. Të hojna do buk, se vëlloj jëm te shumë, se sa ngërë me erën hiq atje. Po, po, veç hazër i shiko me gjetë. Ja nëse menojnë këta, veç sa të vje regja. S'kone me fshi, e me la, e me bo buk, krejt vet, e këta veç mu të rahen, të poshtet e përpjet. Unë e këto ja, s'ka mo, me sot s'ka mo kështu. Veç sa të vje regja. Nona, shtrija? Po, vlla, erdhe tash? O, erdhem, edhe kemi ble, që, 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 sa sanin e kemi ble. Pse, bre, Gjithë, çka janë? çka kemi ble. Ama edhe kish pas në zbritje. Më knash njeri të ble vallahen. Po pse gjithë të sen e keni harxhue? U vallaj që s'po ta pore ma shumë. Se e henez ma shumë sen e kisha morë. Non? Qyre? Valla pas ke dheza se ftoft. Hajde, hajde, hajde. Qyre? A po të pëlqen? Veç e borë që e thjerë që shki qefte. Që dhe shë trener ka? Ani se qe po ula që atje edhe i këshyri. Valla te e ke dhe unë që t'jok nëse zheg. Që? Se... Vallaj këta, dush me dalë ti një dit me ble tesha vetë. Dale ose dalem bashk, se këtu s'ki tesha i non. Dhe di kanë koll Valbona me Rexhën. Qështu e kishin pas material Hajde, me bre, mirë. so gajle A që ka të jam. Me nis ashtu me këshyr, lufti shbo, që e pas një ble bo. Hajde, se të në tjerat kur t'i palen vëmë që do të milion një herë. Po, ato bre s'ju kanë dash kur gjë, pa hajt. Kejt të reja. Hajde, bre, se teshat blihen. Hej. Në po më shun holla. Cilla hollë. Cilla holle, një holle ke më utra babës tonë. Qka po thot? Qa po dëna jo mëre tash? A jeni, a jeni nesër në shpi, du me ardhë për havën. Kena një që ishtë gjallë edhe du po dhe të me fol me juve. Jo, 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 thuj si jemi heq, ja, asnjë si jemi, si jem këtu heq. Kur e mur vesh ajo, na halo nuk jena adaptu? E ku ajo? Si jem, thuj, si jem. Qa po dënë tash, ajo mas disave. Pa, a dhe qesh? A shejtani u shku aty i ka full të veshi laga, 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 i ka kallzu që je gjallë A e dim çfarë është ajo? Çka me, Hajde, bre, se. çka me i thonë bre? Si jem këtë, thuj. Si jem, s'është, s'ekzistojmë heq. Qka lypse? A qysh po pret mi dola? Ty, ben që s'ka qa lypke për dhe të për havën. Qyre që, për havën. Pas ka me fol diçka, mungam. Pe i thonë bre, hajde na i ditë ose nesër. Qyre, ma mirë është me i thonë vetë, sa jo kështu ashtu vjen pa thirë. Bele, ma mirë pi thirëm na. Po s'ka qa vjen, ajo dhe në tartë veç vjen me bo naj sen, vëlloj, se jo që vjen me na pa diçka. E kemi po na qa puna e saj na. Hajde bre, let vjen. Je që po manin për to. Vjen rrin. Ec, hajde. Jo, valla na nesër, mos më thuj ju, kemi me dal bashkë, si qohe, me dal me pi kafe. Këtu le të vje kush dul, le të hinë, le dalin, mëre mos i nxof shtëpia mosafir, ti ki me dal nesër me mua dhe pik, mos më diskuto bile me më thonë ju anaj sen. Nesër doj me dal, u kry. Dalim, dalim, s'po të thëm ju. Le të vje kush dul këtë. Ai, për zotin, shash edhe me hollën po merrem. Në pe provon të ajnon së te, shatë bojnë, në shtatë bojnë. Mi lau një herë. Hajtë se i Jo, provoj, me sa i blejtë më irë, që Po mi lau, do të mi lau një herë, aty i ka provu gjithkush alla ile. Qa të thonë, ej, shmilo teshat e bleme, bre, që të thonë? Po, të na nuk e Lau blejtë. jam, teshat këtë blehen do të mi lau, ato mas parti prodhohen fabrika atje, aty në butik s'len njeri pa i provu, do të mi lau një herë. Që ka motrën inxhinier të fabrikës, nuk e kom ditë. Hajde, Po me lanë për teshat e lanë, që të thonë, mos baj gore që të A krejtë se je numrin ma deni, ta më nuk mbin, heq më së ka i lëni. Faleminderit. Po vjen ai non po li. Me i lanë. Pe i lanë që të palotat dhe pe i lanë të lanë, pa hajt. Uh, pa dhe më nëva me fjetë, po. Unë zere. Ja, pas me gjumi mëre, pa hongër. Ka lënë në i që thotë. Zëtë jare, boft. Sen mëre nuk lënë këtu. Tash janë të shty, po më duket, gratë mes veti. Cila po hanë ma shumë. Ku, ku haj? Qa kjo, Rexh? Kështu kush e qatë, kështu, hajt, kështu kush e qatë? Kërkosh më rësko, ka shapa e në shti natën. Të ujë dola me pi, po më dokë, dhe shka ka përcej qanino. Uj, ti dhe i dje ke pritu mu que, më ke thonë mu gjithë qu, e tash ti dola me pi ujën. Uj. Qa kije, bre, qa kije? Dhe ujë dola me pi, ti mete të palu tesha që ti. Qa ke dhozër, qa ke hopë sy? Ani pra hajde ulëm qëto folëm, masi ko ke qu me pi ujë. Allah ili, hajde im, se më që se ftohtë se, se di, pa nartë në qëtu. Tros mre që atë ftoft, qëfar ftofti nuk është ftoft. Unë e vesh tash me të kallzue, prej nesrit unë nuk bëj buk. Se jo krejt ini, në këtë kohë ini qu, ini vesh pijama, ini ratu në përdhoma, e unë e deri tash meta të fshije të drejtue. Pse mëre nuk bën bëk ti, qa ki që s'bën bëk, ha? Se qysha si të po të a, veç unë e fshi, gatuj, bë buk, krejta. Kush do me nejt këto, do të më qu për me punue. Jo, jo, për ndryshe, mi do punt. Shakofta e vesh një njeri krejt. Oj, Valbun, unë nuk muj më me thonë kërkojna qu pëno. A pe dhe ti kitë mund, as me të. S'monësh, s'monësh, se s'monësh? Po s'moj se hova mo nuk është që shokon për por, ajo mos më ngën. Erës, edhe ma heq bile. Ti, a pe, a pe shesa në qyshe? I sen po të më pa buk më së mle. Ani, unë e prej nesrit, po i buk vesh për veti, për kërkan tjetër, e rreth ti pa hongër, ti edhe ata tjertë. Edhe një me më kallzoj drejni diçka, që kish marrë dhe e motra jote, unë ashtu kështu nuk e njaf, por nuk që unë as me bojë hyzmet as kugja, nuk ma nin. Natën e mirë. Stanin, Jo s'ma nin. Edhe një me, qatë këmishën sot, s'ta kum pa kur, ku e more? Cëllën këmish, bre? Qatë këmishën që e pate sot vesh? Aaaa, pas ka rëndësi, pa. O mra. Allah, ato hova, hova ma ka pa bli. Edhe pas ata kom vesh. Po, a? Po, valla. Hova. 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 Valla, pa. Mirë shumë. Ani për natën e mirë. Natën e mirë edhe ti. Her ti bestik for Allah, një del kënina, një anina, s'di njerja s'ka ban me ty, s'ka ban anas. Shtirë të ka pasha zutin, njeri me gratë ka shtirë. Po nëse anë e di që vallahi pa bok nuk gëdzin më mlon kurse me mu s'ja qetë. No. Fol, Non. fol, qka? Po të shohim që kohën e fundit jetu nejtë këgja mërzitshëm. Qysh e heshtur, s'po fol me neve. A po të mënën diçka, kallzana. Po non. Kallzona që ki probleme në islam fol me neve. Unë për se erdha qëtu me juve me bullaf. Edhe vëllai pas ka marrë molla, edhe po mate pes kana nejt qështu, pejt vogël kërë në Që veshëm shu flej shumë e irën. Jo bre kurgjë s'kam. Veç po më duhet pak kohë. Se më ka ndryshu jeta krejt si për me njëherë. Edhe pse për mirë. He, e qa po bojmë na? Apo e kem nërmen me nejt qëtu, apo shkojmë në Prishtinë? Vëllai për veti isha shku në Prishtinë. A pe sheh bre këtu me kërkon punë të mirë s'i kena. Edhe tash t'ja nisin vi njerëzit. Pse erdh Hava, pse u kthi Hava, ku, kon, qa ka bo? Të qëtu se në mirën. E, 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 zin, se si kanë lanë në vend vetë për marrë. E, më të të se kërkër s'vjen. Se ty besen s'po na vin kërkush. Ajo, vëllai. Edhe nashin as pja qelëm derën bile. Ha? Bash. Non, me të vetë diçka. Po fol bre djali jem çka? Veç mos më idhno. Pa ani, ka fol, që di ju kallzoj. Ne dhe të u kom batë sa letë na. Një në shty me babën që në bërë. Amo nona ta u shtetën për ty. A di që tha batë Sali? Ai kallzoi që në shkollë të mesme i kishe pëlqy ti. E baba për inati ti, ti ka qumë se ty dhe të ka marrë. Qysh? Qashtu e jenë, qysh të kallzova. Për një mënu, Jo, në nuk pe disha këtë ngjarje. Po, djali jem ti e din qysh janë këta dy. Nuk i di që kanë bo atëherë këta. Po, atëherë u konë koha që s'ke guxu me bo zo. Çka ka thonë baba, amen u dasht me bo. Për qefin tem, kur s'isha konë me babën e ju. A për Salihina? Pa, është si me konë baba jem bre. Po, leja la ile, dytë janë rakat. Ama dhe diçka doni me ngu. Ju babën e juve e njehni, i mirë i keq që kjo që është. S'u merrni me to. Lena qashtu qysh është hajt. Kush? Kurr s'e lo vëllajn. Kurr hiç. Unë me duru kurr në tine s'e lo. Ese, ha, që na ka bo ky. E, kuku. E, mërë nonë, me ditë veç që më ka bo ky mu. Hm, Kurr s'kam ja falë. Po lejer molla ile, le më mos mirë më me këtë sen, hajtë në shku. E çka ka thonë ashtu? Kallzoni na jena ardhë me bo llaf qëtu. Folni tash. Oj, nonë. Mos e erdhëm shumë me bo llaf, s'po më shefi sen tash. Po po bojmë llaf. Natën e vitit ri. E kemi majt që atje të një farode, me do shahira. Edhe kemi thirrë shoqni edhe u ardh Astriti. E baba qatë natë ka feju me Astritin. Pa ditun e sen, hiq. Pa e njof njerin as kurgjo, që e kum pa dy tre herë si shok i drenit, edhe më ka feju me ta. Edhe ai Astriti s'deshti, edhe i tha kjo punë nuk bëhet, edhe iku, mos se kum pa. Në fund të ne, nuk i mjaftoi kjo që më fejoj me njeri pa e njoft as kurgjo, do më thonë. U çu i kallzoi këtë katun e tash më ka met emni që më ka feju baba, po s'më ka marrë ai djali. E di. Krejt më ka kallzu Astriti. Të ka thonë? S'ka dosh që i kem, se unë i keq. Tha, unë e krejt që të sene i kom bo, edhe në fund me ta marrë qikën s'moj. Krejt që ka muj me bo, thash veç më kujdes për ty. E a si kisha pëlqy në heqe? Po le bre erë, po çka po na vyna, i ke pëlqy, a s'ke pëlqy, po le atë farë punë, u, u shku, u kry. Astriti tha, shumë qike mirë është, lumja ti çfarë qike ke rrit. A më tha, unë s'moj, s'o për mu. Nga qika jem, unë e kum kuptu, po ma mirë është me gjetë dikan që ka një jetë ma të mirë, që është ma familjar, pa probleme, që se pengon ka shkon ti, çka bëne. Ngu nonën ti. Po, po, pe di, po, po. Ai baba tash ma la emnin që është e fejume. Të ne kësare po dalë nëpër katon, krejt njerëzit që po më shohin. Po më shohin me qatë sy. Ke e fejume e la. Ai, së më thejshin mua që shtu t'je koni fejum, bile, më këshin gjujt femnat. A kështu single, as një typën për ma dënë hiq. Edhe ju e keni kysmetin dikun. Veç doni me lyp, edhe jau sjell zoti. Po, po. Kismetin, veç lutnju Zotit, a Zoti ja sjell edhe kismetin. Veç hajr ishalla. Valla, unë jam e lumtur. Unë e që të kam ty boll, për tjetër gjo s'më ban nin. Edhe mu nonë. Edhe mu më ka shliru Zoti prej një dhimte që kom pas mrena në shpirt. Po tash mas jarte mu nuk më intereson për kurgjë tjetër sen, kështu që që të kena ty e nonë. Edhe unë jam e lumtur me juve. Një nonë, duron, punon, jeton. Veç për thmit e saj, me konë të lumtur.